Weil ich hier schon gemerkt, hat der Vergnügen am Arbeit zu mir reales Kuh. Und so, du ist er. Du ist er. Tu gjithë lagja ishte laftar dhe më kujtohet që nuk shkemi ndot për shkak të ujit. Ja urdhëro, kjo është situata dhe kjo është rezultati i gjithë punës bërë nga Ministria e Bujqësisë dhe nga Bashkia e Lezhës për të pastruar gjithë infrastrukturën e kullimit që në atë kohë ishte komplet inexistente, e bllokuar, e taposur me plerat akumuluara me vite, edhe s'kishte këtu asgjë tjetër përveç ujit, deri në gjysmën e banesave. Mbaj mend shumë mirë këtë zonë. Ishte gjithmonë zonë kohë të ndeshur më kritike. Është lumi i gjatrit, që është të kryin. Që ka prurë edhe që nga puka edhe nga kashnjeti e këshu, nuk ashtë tjeshtë të gjithje. Si jeni? Mirë. Si shkoni? Mirë. Pa ujna në Poçka, Poçka. Ha? Poçka. E di po, në 2010-ën ujë ju erdi në për... Në për dhoma. Në banë mëndë, në 2010-ën këtu s'kishtë e farë. Jam pastru 20 dhe kusur kilometra kanale, që sot kemi këtë situatë që pak të mbanesa dhe bakti nuk janë dëmtu. 10 shpi, po mi pra 10 shpi, 500 tjera janë atë ditë. 10 shpi dakord, po atër ishin mira. E mbani mund se keni fletë për palestrat e shkollave. Si jeni mirë? Mirë, si dukesh? Respekte. Ky ka rënë niveli, dhe se ky ujë ka pas kaluar sipër. Ja lumi i gjatë, dhe nga para problem. Para 3 orë, si ka të mundat. Pak ka rënë, me thamë të ku. Pra zërë të mundu sa banesa, po 10 banesa janë këtë donë. Dhe këtu, edhe pastrimi që është bërë këtu. Êshtë bërë pastrimi edhe kësaj pjesë të në nëjtë në tonë? Jo, jo, s'po flasë për, s'po flasë për, po po dukë se këtë ditë, pastrimet janë thjesht prurjet që vinë dhe bëjnë blokimet vogla. Janë pastrim kanalet e para, dyta dhe të tretë. Po, pastrimi që është bërë këtë kanali ka qenë fundamental. Në qofë se këtë kanal nuk dhe ishte pastru, qysh para kur ti hyre këtë punë, tu do ishte, tu do shifësim pasaj se që do me thënë për mbytje për shkak njeriu, për mbytje për shkak të natyres është tjetër. Gjithë zona zadrimës ka marrë një vëmendje edhe nga Ministria e Bujqësisë edhe nga... Si jeni mirë? Pra janë... Respekt, si jeni? Mirë? Me që a keni panë të kalumen, zduhet me uqa. Nga ka shërbej për gjithë qa, dhe i desh. Po, për deri tesh do bëj dhe më vonë, pa tjetër, që të bëj? Dhe më shumë. Të këtu është zona dhe si më problematike, po gjithë se 10 shpi kemi problem, ne kemi ndërryhe me ta të rare dikuhe me evakuimin e banorëve, më ramë kemi që dhe pa ushqimore të ato që janë në nevoj, pa kemi pas një organizim dinamik për qenë afer. Ajo që ka qenë kryesore, ka qenë njërë. Pra nuk kemi asë një kosëllon në njërës. Asë bakti, kemi evaku. Dhe mos harrojmë se duhet të thënë kjo, që jeti më duhet zonë. Që kjo zonë ka qenë ndaluar për të fime. Po, është, është. Për para se të vinte fadrona me dy gishta. Ka qenë ndaluar, që jeti më tarë me kjo. Kishte një arsye se kjo edhe në kohën e komunizmit, ishte si govat që mbi dhe gjithuin. Kur kishte qyra të mdhejnë. A Ben, kene i nej për të ndime. Të ti këtë zakonisht i fut një mrapë që. Të e a këmë njështë, që a ke? Ty është demokrati lë fundur, o? Ja, tërbëqo është neutral, po manë qëndrim. Unë nuk jam asë i legonër, asë i pa legonër, unë jam atë që pënen. Ajë që pënen, e kohëllon godhen, ajë që pënen, kohëllon me idin. Unë të thosh edhe një gjahë për përëmëromit, bravo të qovë, ke e mështove pëshatin e granshit, edhe... Po mbyllin një arginaturë atje ne, të lumi gjatër nga u qarë dhe mbyllin. Po mbyllin e gana të shtirë të bazë, vektorale dhe ushtimore.
Kjo është tonë problemi. Jemi nga dëshmëri, vetëm një telefon larg na kemi. Në përbor, në përstavë. Një telefon larg, me një herë bashkia është. Kjo është problemi, si bashkë forcat e ushtrisë. Tuaj kemi shif më këtu. E para herë, formula, unë jam me atë që punon, është formula e demokratëve që e kuptojnë që nuk mund të bëjnë rolin e budallajt, domethënë demokratët e zgjut. Demokratët e zgjut nuk mund të thonë gjë këtu s'është bëjë gjë. Kështu që kjo është rregull. E dyta, më dëgjoni, është punon. Po pra, se e demokratë e zgjut ti. Prandaj e lëkundë. E dyta, ti e kujton shumë mirë për mbylljen e madhe. Po, po. Mund kujtohet kur kemi ardhur këtu, dhe që kemi afruar dot tuaj se këtu ishte myt komplet. Po diku përpara njerëzit ishin gjithë me balde këtu, nga që të shfutu baktit. Po, po. Tani kjo e bazë ushqimore është detyra jonë, kurse fal punës që është bë, skemi humbje krerësh. Nuk po them jo, se kryetari ka pak kohë që ka në detyrë, ka për çka pak kohë që ka punuar. Pak ka, po ka bë sa për gjithë ata, sa për gjithë ata kryetarë që keni pas. Ka nolet e këtë Lumet me ne pastru ti s'më ka permisë. Nuk jam pastru. Po po jam pastru. Po mos ishin pastru ato në sot. Kemi bë 48 kilometra kanal pastrim vetëm bashkia, pallave i gjithë. Mos ishte pastru ky këtu. Në Zadrim. Sot ne të dy do ishim me ujë deri këtu duke fol. Jep okay. E ke pastru gjatë, pastru drejt. Madje, hajde. Fjalë demokrati. Po ku ka pas asfaltu jer? Ku ka pas asfaltu se thon jo. S'keni bër për fshatin, s'keni bër për fshatin. Mo ku ka pas asfaltu? Mo asfaltu, asfaltu ka pas asfaltu. Ku shi ka bëu gjithë to? Po deri që zon po nga tupana bujqore që në mod dorë, se ti vera turizmi në pushim ka vëmë. Dhe ne kemi marr komplet me sistem në dorë. Nëse kemi ndal punën në kanale as edhe një ditë, as edhe një ditë. Po dimë po gjithë Shqipërinë, po e di Niko je. Edhe bordi ka bërë punë shumë në kanale, në kanale të në këto vite s'është bërë në 20 dhe kusur vite bashkë, s'është bërë fare, s'ka krasim. Në vetëm që i nëstua më tepër nga qeveria në këto vite, po edhe formula të tjesë ndojë të bashkive me decentralizimin e një pjesë të mirë të funksioneve të bordeve ka shumë fishuar forcat të kanalëve. Rezultati është ky që shikojmë sot. Ai është aja, sepse morën bashkë përgjegjësinë për gjitha dytësoret, mbajti qeveria vetëm magistrale të mbrojtë. Edhe ai ky është rezultati, më thon drejt. Kjo ky kjo për te shërbimin. Që nuk diskutohet, fjerin, si kryon atyre familje që janë prekë, që janë një numër i vogër, për prafe thash, janë për ata gjë madhe, për të edhe shqetësimi kërë shtesti më i shkëllqyër për punën e bërë. Kërë shtesti. Reshje, dy fishi i 2010. Me statistika, jo këshu me fjallë, dhe urdo situatë. Tani gjithë rëzingu ende eminent, është pjesa pak më lartë, që si pas për shikime do ketë reshje intensive edhe sot dhe i nëzë mëgjes, ajo është e fundit. Për shtaj, në shumë një tete që të antikuar në Afri Kalmeti të vizitoni një zonë. Tua me Pirejni sot në mëngjes, ishte të reqë rujë. U kam që da si e në kreministin këtu s'ka qërë shikon. E blokum në... Brënda pak orësh me një fjallë që u blokuar një natura. Ose ka funksionu kanarë, kanarë të blokuar. Se gjëja që duhet me përsërit se shkëshe njësa njërës nuk i bje një gjarë. Êshtë si lavamani. Lavamani, ti po i futë super presion, a i mbushet. Ama funksionimi është nëse në momentin që mbaron e merr me një herë apo rri aty apo është bllokuar. Apo është bllokuar. Kjo është e gjitha se ti s'ke çaj bën kur intensiteti vjen në për te kapaciteteve normale. S'ka kanal e s'ka tub mbot që mund të mbaj intensitetet e shijes që shkojnë për te parashikimeve të asaj teknologjie që është. Në fakt në Ministrinë e Drejtësisë bashkia në kombinim edhe duke u koordinuar edhe me bordin e kullimit se japim me marrë me ta dhe mirë. E kemi vu punën në sistem, por mos ishte ajo punë sot do ishte një situatë komplet katastrofë. Njerëz që vinë njerëz që studin në katastrofë. Po nuk pyet një demokrat se ai studion punat vjen ujë në shtëpi. Ti e di si janë vën kujen me drejtë çivit si urdhë e thon vetë. Ju keni vimi gjithë për çdo telefonat, kemi shkuar te shtëpia gjithë kujt për ta ndihmuar, për ta shikuar situatën. Për te kësaj ka funksionu baza. Domthon baza është komuna gjigante që bën me pastrimin. Shtëpia janë.